Waiting for the Pope është koncerti i cili për rreth 60 minuta performoi për të pranishmit në katedralen e Shëmpalit në kryeqytet. Të pranishëm në koncert ishin njerëz të shumtë, midis tyre dhe ministri e kulturës Mirela Kumbaro. Pas përfundimit, të pranishmit shprehën emocionet për pjesët e luajtura në koncert dhe ardhjën e papës në Tiranë ditën e diel. Ardhja e papës është një gjë mrekullueshme që i ndodh shqiptarëve, është një bekim nga Zoti. Gjarje veçante, erëzakonshme dhe e mirëpritur nga populli shqiptar. Jam shumë i lumtur. Të pranishëm ishin edhe fëmijët, të cilët të pyetur për vizitën e papës u përgjigjen. Çfarë mendon për ardhjën e papës? Jo, është një gjë e bukur. Është një kënaqësi e madhe. Do vish ditën e diel të Misha? Po. Është një gjë shumë e këndshme, shumë e mirë. Ai gjaji po vjen. Mirësinë në Shqipërisë. Koncerti Waiting for the Pope është i dyti pas atij të zhvilluar në Durrës.